U bëj qisha o. Oh. Gjithë ky djalë, do me thënë gjithë ky djalë. E ke parë veten në pasqyrë sa i bukur je apo s'e ke parë? Ha. Momenti që ti shan, shpifesh në fytyrë, me gjithë respektin që kam për ty. E kupton? Po, po, hypu, Ti e po, e kuptoj. Terezin, më fal. Ti e prish Terezin, më puth mua nga ekrani, po ti hajde më puth live mua. Pse më puth kështu? Se ato pjeshkat më bën tani në TikTok. Amore, dovi, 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 hajde. Testoj fillën se për kokë familjes mos nis për korë se i qiva robt erdha. O, i qia robt hajde, a qa me kokën. Vetëm llafe e ke. Fut Enxhin ti, thua prit se është Enxhi, tani është kjo korçarja, prit se do ta fut në live. Se sa di unë tipin ty, të gjithë ju kam zbuluar unë. Mirë, atë vit tashin Korçë ku je? Tani është natër, tani prishet magjia, tani nuk të dua. Prishet magjia, prishem edhe unë natën, po ku je? U prish edhe e pifsh. E kam seriozisht. Shiko, Ora, mbaroj, shiko si dhe kam dëgjoj një fjalë nga psikologia e TikTokut. Momenti që ti do shtrihesh, jam shumë e sigurt që do shohësh një ëndër. Një ëndër e cila do të ngelet peng për të jetën. Do thuash ti si urinova nën veten time. Quaje veten tënde Shurama. Kupton? Mbaj mend që të thash. A bën magjia qa? Tani unë do.